Po nis pak për vendimin për Fredi Belerin, ai nuk i është dhënë leja që të ishte nesër i pranisht shumë në kryerjen e betimit. Çfarë ndodh në një rast të tillë dhe si e ke parë gjithë të zhvillim me zotin Beleri? Po sigurisht nëse ai nuk betohet sipas ligjit, organizimit të funksionimit të pushtetit lokal brenda 90 ditësh, domethënë brenda 3 muajsh, pavarësisht çfarë vendimi do të marrë gjykata në këtë kohë, domethënë edhe nëse ai nuk dënohet, por mbetet kështu, domethënë në hetim, e nëse për 90 ditë nuk betohet, sigurisht e humb të drejtën e. Pra, domethënë i bie që ai ka shkohet automatikisht në zgjedhje. E kuptoj, korri gusht shtator, domethënë deri në fund shtatori, nëse nuk betohet, shkon në zgjedhje. Automatikisht në zgjedhje. Por duket se hera e parë ky refuzim nuk e përmban, ligji nuk ka si klauzol, parashikon që si ligji nuk ka asnjë klauzol. Jo, nuk ka asnjë klauzol që t'i jap leje për një betim të tillë. Kështu ka thënë gjykatësia që ka argumentuar. Po, s'ka klauzol. Kështu që ai derisa të përfundoj procesin e hetimit do vazhdoi të qëndrojë aty pa leje për të betuar. Po, pa leje për të betuar. Dhe nëse kalojnë 90 ditë, sigurisht që humb mandatin.